Atë e thash. Dhe më vonë, fes i ra vlera në aspektin e pushtetit, politik dhe administrativ, dhe imbeti vlera shpirtërore. Dhe sot feja konsiderot thjesht një pasuri shpirtërore, ndërsa politika mori revanshin e vetë. Sot feja nuk e shfrytëzon politikën për drejt për llogaritë e vetë, sepse pushteti fesë është i kufizuar, feja nuk administron përveç komuniteteve të veta, ndërsa politika e përdor fen për qëllimet e veta, për t'u qasur publikut, për t'u manipuluar atë turmën, për ta devijuar, deformuar, ka tërhequr dhe ka krijuar edhe një fe tjetër, që është informacioni, të cilin sërish politika e ka modifikuar përmes metodave të saj, duke e patur në pjesën më të madhe, s'po flasim për realitetin shqiptar, këtu se këtu janë është një mjedis OMG, me që jemi në vijim të bisedës që kishit me për ushqimet modifikuara gjenetikisht. Dhe politika ka bërë shumë aleat në raport me trullosjen e opinionit publik, me përpunimin, me deformimin, për të patur një turm të kontrollueshme. Në çdo shoqëri 5% është ajo që bën ndryshimin. Pjesa tjetër është popull, është konsumator. Qartë. Kush ka më shumë popull, prodhon më shumë produkte, shet më shumë, fiton më shumë. 5% që është ai që ka atë inteligjencën, që është ajo pararoja e shoqërisë, këta që prodhojnë ide, këta që krijojnë produkte kështu me radhë. Këta i kemi këtu apo na kanë emigruar neve? Tash vrim ke ne. Ky 5% që ose është bërë palë për shkak të interesave, ose hesht në kushtet e pamundësis për të reaguar apo në kushtet e pamundësis për të dëgjuar, sepse zdua të mohoj dhe faktin që ka patur njerëz të cilët në moment caktuar kanë folur, kanë bërtitur, por kanë parë që turma të gjuan me gurë, se turma është të mërshme, turma është më keq se sa përmbytjet, pasojat e cilës përmbytja vjen, shkatron për momentin dhe ikën, ndërsa përmbytja turmës është shumë afatgjatë. Një përmbytje turmash që për shkak të kësaj dehjes, për shkak të këtyre metodave manipuluese, i jep pushtet një njeriu të paduhur, pasojat i ka historike. Po pse për shkak të turma nuk e ndjek një këtë elitën që ti thua? Sepse ky se ka lider edhe të pa informuar. Nuk e ka këtë aftësinë e hipnotizimit. Turma do një njëri që të ketë karizëm. Ky është talenti. Duhet të ketë një lloj karizmi, është karizmatik, është elokuent. Të të merresh që të merresh me politikë dhe të ngrihesh atje në majë, patjetër që duhet të kesh karizmën, duhet të kesh talentin, duhet të kesh dhuntin, duhet të jesh në shkollat e politikës e këshillojnë atë po ti shikosh ai presidenti i Amerikës i shkëri pse rrëzohet çdo ditë nëpër shkallë, sepse konsulentët thonë që kur zbret në shkallë këtu ripën duhet të nxitosh, të ecësh pak me shpejtësi për të treguar që je sportiv, që je energjik, sepse në fund fundit njerëzit duan të shikojnë atë të parin e vendit të tyre, ta shikojnë me forcë, me energji fizike. Si i pavdekshëm. Ai si ka të rrezot, sepse s'ka çfarë është edhe një moment. Por përgjithsisht pra, kjo është ka faktorin moshë që nuk e ndihmon. Kjo është dhuntia që përpiqen të prezantojnë politikanët. Mënyra se si vishën, si flasin, dhe turma hipnotizohet. Pse shkojmë ne? Pse shikojmë teatr? Ne dimë që është lojë. Ne dimë që është një gjë e shkruar, e fantazuar. Ca njerëz bëjnë aty, dikush qanë, dikush qesh, dhe ne kalim kohë shumë të bukur aty në teatr. E përjetojmë atë, qeshim nëse është komedi, përlotemi nëse është një tragjedi e kështu me radhë. Në këtë mënyrë edhe politika interpreton para publikut. Dhe është vështirë të kuptosh mashtrimin nga e vërteta. Shoqërit tani e zhvilluara dhe të emancipuara përtej turmës kanë mekanizma tani për ta kontrolluar këtë lloj qeverie. Që ti përtej këti aktrimit që bën në emër të Zotit, në emër të familjes e tjerë tjerë, mena kontrollohesh për çfarë bën. Dhe nëse nuk e dhën produkt, merri me vete të gjitha këto dhe shko. Por ne i kemi apo nuk i kemi? Ne nuk e kemi këte. Ne thjesht dehemi pas këtyre figurave dhe i dashurojmë pafundësisht. Dhe jemi gati. Po kjo nuk tregon për shkakun që është një lider? Jo. Se këtë dalë ndryshimi me